Mbas ditën e ditës së mërkurë në spitalin bashkiak të Pokradecit shtetësi DC nga Velçani është paraqitur në gjendje kritike për jetën. Sipas të dhënave të policisë Pokradec, bëhet e ditur se individi ndodhur në gjendje depresive ka pirë helm për insekte të cilin ia kishin sjellë dhuratë nga Greqia për të spërkatur kopshtin gjatë sezonit veror. Viktima është çuar në spitalin e Pokradecit i shoqëruar nga Ibiri, të cilit ia ka thënë të vërtetën pasi vuri re që gjendja e tij po rëndohej. Shtetasi nga Velçani Pokradecit i ditëlindjes 1977 DC ndodhet jashtë rrezikut për jetën, po për një trajtim më të specifikuar do të niset drejt spitalit të Tiranës.